Infrastruktura e degraduar është kthyer tashmë në një problem madhor, kryesisht për banorët e lagjeve të brendshme të Durrësit. Rruga 26 nëntori që lidh lagjet numër 6, 7 dhe 9 është plot gropa dhe kanale të hapura. Ata që përballen çdo ditë me to janë këmbësorë dhe automjetet, të cilët nuk kanë mundësi tjetër për të lëvizur. Vetë banorët e kësaj zone shprehen se veç rrugëve të amortizuara, një problem tjetër është edhe ai mungesës së rrjetit të kanalizimeve. A keni probleme në qarkullimin e kësaj rruge këtu? Shtati, se kjo unë lagje 7 kam detë. Lagje 7, në kemi problem se ujtjen në prunë, nëse pa kemi problemin vetëm për rrugën e në ujtë zezë. Sa ko ka kjo rrugë në këtë gjëndje? Pa bën mjaftë që a rrugë. E kemi bën më shumë forca tonë në bilës si pjesë. Ujtë zezë e grapa është atje. Lagje onë, përgurë ka më shumë grapa modë, ka më shumë gjithë. Dhe pëstigja delnët. Kalojnë të nërët edhe tu e kalojnë të sopë venët e pa bëktu, ku e kalojnë drejtë. E se të më lëshikë pak të këtushin që këtu, a e tje. Keni vërshërsi u në kalimin e kësaj rrugë? Sa dushën ju s'kallot do të përgjithë, u këmë kështytë, më ka përplasë përgjithë, shëtë shkollë për brapa? Ju po e shifni vetëmi nënë, së është nevoje me ju thanë asë gjë. Keni syme e pa, shifni, pusetat janë bloku me gjithë. A keni vërshërsi në kalimin e kësaj rrugë këtu? Bëm gati 20 vjetë me këtë rrugë. Në shkatroj hangëm dynja me këtë rrugë. Asë vend dorë marin votat hikin asë pysin fare. Më problematike situata paraqitet gjatësinë së dimrit, ku shirat që bien e mbushin këtë rrugë me baltë, duke e vështirësuar edhe më tepër qarkullimin e këmbësorëve dhe të automjeteve.